Ishte gjetje, por edhe e çuditshme ajo që ndodhi në konferencën e prezantimit të trajnerit të ri të kombëtares shqiptare. Prezent ishte edhe ish trajneri Eduardo Reja. Nuk ka ndodhur më parë që stafeta të lihet në këtë mënyrë, por kjo tregoi se raporti njerëzor mes drejtuesve të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Rejës është shumë i mirë, ashtu siç e konfirmoi edhe vet kreu Armand Duka. Konferenca nisi me fjalën e presidentit, i cili e falenderoi 77 vjeçarin për atë që bëri në drejtimin e Shqipërisë. Do doja që ta falenderoja Edi Rejan dhe stafin e ti për kontributin që kanë dhënë në drejtimin e ekipit kombëtar shqiptar, për gjitha rezultatet e arritura, rezultatet e mos rezultatet, për durimin dhe punën, për kushtimin, për gjithçka ka dhënë në këto 3 vite e gjysë Shqipëri. Edhe Reja mbajti fjalën për shëndetse duke treguar krenarin dhe emocionet që pati në drejtimin e kombëtares shqiptare, por ashtu rikthy edhe një herë te objektivat që nuk arriti dot për shkak të arsyeve të ndryshme. Çdo rrugë time ka një fund dhe un jam shumë i emocionuar ditën e sotme. Dua të falenderoj presidentin Duka dhe federatën që më dha këtë mundësi të art. Dua të nënvizoj rezultatet që kam arritur në drejtimin e kësaj skuadre. Aktivizova mbi 40 futbollistë dhe ishim shumë pranë botërorit. Un besoja realisht se mund të shkonim nëse mund të merrnim rezultat të mirë ndaj Polonisë, por aventura u ndikua edhe nga problemet e dëntimeve dhe Covid. Unë po largohem me kokën lart nga kjo aventurë dhe një pjesë të zemrës time e kam lënë këtu. Në fjalën e tij, Reja i uroi suksese stafit të ri dhe trajnerit Silvinho, duke i dhënë edhe një këshill të vyer dhe shumë të rëndësishme që ka të bëjë me kampionatin vendas. Shpeshherë trajnerët kanë marrë kritika se nuk i aktivizojnë futbollistët e superiores. Dua të uroj Silvinho për këtë aventurë dhe shpresoj të ketë suksese. Ai do të bëjë punën e tij, por unë po i lë një grup të shkëlqyer lojtarësh. Në ndeshjet e fundit provova edhe futbollistë nga kampionati shqiptar dhe më kanë befasuar. Ndoshta isha pak i vonuar për këtë gjë, por realisht, këtu ka futbollistë shumë cilësor dhe shumë të rëndësishëm për të ardhmen. Eduardo Reja qëndroi për 3 vite gjysmë në drejtimin e kombëtares shqiptare, duke zhvilluar 38 ndeshje me 14 fitore, 9 barazime dhe 15 humbje.